Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahun e falenderojmë, selamat dhe salavatet qofshin për më të dashurin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ato që e pasojnë atë deri në ditën e gjykimit. Lutim Allahun e lartësuar të na shtoj dije të dobishme që na bën dobi në këtë botë dhe në botën tjetër dhe na afron tek Ai. Jemi duke folur vëllazën në lidhje me imanin, me shtyllat e imanit, realitetin e besimit, dhe kemi folur në ligjëratën e kaluar në aktet të cilat e rënojnë besimin apo e zhbëjnë besimin tek një person. Me fjalë tjera, cilat janë ato fjalë, vepra apo bindje që njeriu e nxjerrin nga feja, muslimanin e bojnë jo besimtar. Dhe kemi treguar që dietarët i kanë ndarë ato 3 apo në 4 kategori, ato fjalë të cilat bijnë ndesh me shahadetin, me besimin në Allahun e lartësuar, dhe kemi treguar ato fjalë që bijnë ndesh, ato besime, ato bindje që bijnë ndesh me rububien e Allahut të lartësuar, uluhien dhe esma wa sifat. Pra në rububien, në hynëshmërinë e Allahut të lartësuar, se ai është krijuesi, sunduesi, drejtuesi gjitha çështjeve, furnizuesi, pastaj në atë që Allahu i lartësuar meriton vetëm ai mua adhuru dhe askush tjetër, pra denjësinë e vetme të tij që mua adhuru, që ndryshe njihet el uluhia, pra adhurimet tona duhet ja kushtojmë vetëm Allahut të lartësuar. Dhe ka fjalë të cilët bijnë ndesh me këtë dhe mund ta nxjerrin njeriu nga feja, po ashtu besimin apo fjalët apo qëndrimet e njerëzve në lidhje me besimin në kategorinë e tretë në besimin e Allahut të lartësuar në esma wa sifat, po në emrat dhe cilësitë Allahut të lartësuar, dhe kemi thonë që ti mohohet atë çfarë Allahu i lartësuar e ka përshkruar për veten e tij, apo ti pohohet çfarë Allahu i lartësuar e ka mohuar për veten e tij. E keni marrë si shembull, nëse dikush për shembull e mohon dijen absolute të Allahut të lartësuar, apo e mohon që Allahu i lartësuar i din të gjitha gjërat në detaje, apo dikush ja pohon Allahut të lartësuar atë çfarë Allahu i lartësuar e ka mohuar për veten e tij. Për shembull, e ka mohuar lodhjen, e ka mohuar plagështinë, e ka mohuar gjumin, nevojën për ushqim e pije, kështu me radhë, ndërsa njerëzit padrejtisht jam veshin Allahut të lartësuar, bashortë, veshin fëmijë e kështu me radhë, Allahu i lartësuar është i pastër nga ajo çfarë e veshin. Pastaj kemi thënë se besimi i muslimanit gjithashtu cenohet nga ajo çfarë ka të bëjë me Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam, me pejgamberin tonë më të dashur sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo në 2 aspekte. Në aspektin e tij, të personalitetit e tij, dhe po ashtu pra me cenu personalitetin e tij, apo moralin e tij, apo nderin e tij, e kështu me radhë, apo mendjen e tij, ndërsa pjesa e dytë, çka ka të bëjë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka të bëjë me cenimin e asaj çfarë na ka kumtu. Pra prej shpalljes, prej sunetit, të cilën na ka përcjellur. Ndërsa janë edhe disa gjështje tjera të cilat është e udhës t'i përmendim në këtë ligjëratë të fundit të këtij cikli të ligjëratave në lidhje me besimin, ka të bëjë që janë disa gjëra, qëndrime të njerëzve, apo mendime të njerëzve, apo besime të njerëzve, të cilat janë jashtë këtyre 4 kategorive që i kemi përmendur në ligjëratën e kaluar, mirë po e cenojnë besimin e muslimanit dhe mund ta nxjerrin nga feja, Për atyre rasteve e kemi përmendur kalimthi është mos kënaqësia me Islam dhe të pëlqyerit ose të miratuarit e kufrit, e mohimit tek të tjerët. Pra me mendu që fejen të cilën i takon mos mu kënaq me të, në anën tjetër me pohu ose me miratu dhe me besu që të tjerët e kanë mirë. Dhe kjo mund ta nxjerrë njeriu nga feja, dhe këtu pavarësisht a e thot ai shahadetin, a e shqipton këta mund ta reflektoj me qëndrimet e tij, apo me deklaratat e tij, apo me kë ushqen ose për kë ushqen dashuri, miqësi dhe kënd e mbështet, kënd e ndihmon. Do ta marrim si shembull në lidhje me ajo çfarë e shfaq më së shumti, domethënë kënaqësinë ose miratimin e kufrit, është mos llogaritja për jo besimtar e atyre njerëzve të cilët kanë dalë nga feja, nuk janë musliman, dhe kjo me konsensusin e të gjithë dietarëve, me konsensusin e gjithë muslimanëve, ata të tillët nuk konsiderohen musliman. Dhe i besimtari nëse ngutet dhe mendon që të tillët i kanë të drejtë, që për kufrin e tyre nuk ka shybe, nuk ka dyshim,
atëherë kë nuk e ka kuptuar drejt shahadetin. Se ka kuptuar drejt shahadetin. Se ne kur themi pjesën e parë shahadetit, themi la ilaha illallah. La ilaha është pjesa mohore, illallah është pjesa pohore. Po gjithsesi është i dushmi mohu të kotën edhe e pohën të drejtën. Këtu në lidhje me atë që i bie mos konsiderimi i jo besimtarëve për jo besimtar, mund ta cënoj besimin e besimtarit, është fjala nëse dikush mendon që për shembull hebrejt edhe të krishterët, për të cilën ose adhuruesit e varreve apo idhujtarët në përgjithësi, domethënë që idhujtaria atyre është e qartë, kush nuk i konsideron këta për jo besimtar dhe nuk dyshon në aspektin e kufrit të tyre, mendon që edhe këta kanë mirë, atëherë këtij i cënohet besimi i tij. Nga se në besimin e tij është qartazi në Kur'an, në Sunet, që ata janë jo besimtar dhe s'kan bëjnë asgjë me Islamin, për të cilën Allah i lartësuar i ka dërguar të gjithë pejgamberët, dhe Islam kjo fe vetëm e pranuar tek Allah i lartësuar dhe natyrshmëria e njeriu është në këtë fe. Pra këtu kemi dy çështje. Kur dikush ja miraton besimin e të tjerëve, për të cilët nuk ka dyshim që ata janë të dalë nga feja, nuk kanë bëjnë kurrë me Islamin, të tillit ai domethënë që dyshon në mos daljen e tyre nga feja, e cënon besimin e tij. Këtu pika parë është që ai grup duhet të jenë të qartë që janë jo besimtarë, për shembull hebrejt, të krishterët, ateistët, domethënë që mohojnë Allahun e lartësuar, domethënë idhujtarët e varreve, ata të cilët adhurojnë krijesat në përgjithësi, lopën e kështu me radhë, budistat, domethënë adhurojnë hënën e diellit, këta për të cilët nuk ka asnjë dyshim që janë të dalë nga feja. Të tillët besimtari duhet t'i konsideroj si jo besimtar dhe me thjeshtësi, domethënë kush beson kësi besimi është e qartë që këta të tillët nuk janë musliman. Ndërsa i tilli nëse i përzihen çështjet në lidhje me disa grupe të devijuara, atëherë nuk konsiderohet si cënim i besimit të muslimanit nëse të tillët nuk i konsideron për jo besimtar, nëse ai grup i devijuar është për shembull pe grupeve që ka gjuna, ndoshta ka edhe idhujtarinë të, mirë po i atribohet Islamit. Thotë ne jemi musliman, na edhe falim namazin, ne kemi kiblën tonë. Domethënë ata ndonë se në veprat e tyre kanë shkelje të rënda të Islamit, ndërsa në shfaqje duken sikur se janë musliman. E nëse një besimtar të tillët nuk i konsideron si jo besimtar, nuk ka bërë shkelje. Pse? Se e ka të paqartë çështjen e tyre. Nuk e din, ai gjykon në pas të jashtëmës së tyre dhe mendon që mbase me të vërtetë që kanë musliman dhe nuk i konsideron si jo besimtar. Pra këto janë ato dy çështje që kemi duhet me pas parasysh, duhet me pas kujdes në lidhje me konsiderimin e të tjerëve për jo besimtar, pra ndryshe që është njihet si term tekfiri, dikë mi konsideru për jo besimtar, besimtari nuk duhet të dyshojë në kufrin e atyre të cilët një zëri ata nuk janë musliman. Sikurse ehlu kitabi, domethënë idhtarët e librit apo ateistët, idhujtarët e idhujve e kështu me radhë, ndërsa ato grupe të cilët nuk janë të qarta, e shfaqin Islamin, ndërsa e fshefshin mbase kufrin apo padrejtisht kanë domethënë veprime nga Islami, thonë që ne jemi musliman dhe ja ktjellin muslimanëve çështjen, atëherë për të tillët besimtari nëse nuk i konsideron ata si jo besimtar, është i justifikuar për shkak se çështja e tij nuk është bërë e qartë akoma. Gjithashtu çfarë duhet me pas parasysh tjetër është që duhet me pas parasysh që më kon më u qartësu çështja, sidomos për shembull nëse dikush është sapo ka hyrë në Islam, dhe nuk i ka ala të drejtë, nuk i ka ala akoma të qarta meselet, të tillit justifikohet me padituri, justifikohet me sapo ka hyrë në Islam dhe është i ri në fenë islame, dhe të tillit domethënë i pranohet një farë lloj justifikimi për dallim prej ai i cili është rrit, është pjek, është domethënë ka zë vend imani në zemrën e tij, të tillit nuk i pranohet ky ngurrim apo mos llogaritje e jo besimtarëve për jo besimtar dhe mos mohim i besimit të tyre. Në anën tjetër, besimtari gjithashtu duhet ketë parasysh që ndonjëherë ajo çfarë mund t'ia cënoj Islamin e tij, imanin e tij dhe duhet të ketë kujdes është përqeshja e fesë. Dhe në veçantë përqeshja ose tallja me Allahun
me Kur'anin dhe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, apo edhe me besimtarët si rrjedhoj e besimit të tyre, apo formave të kryerjes së adhurimeve të tyre, formës së kryerjes së adhurimeve të tyre. Dhe për këtë kemi ajet të qartë ku Allah i lartësuar thot: "Kul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastehzi'un." Thuaju, o Rasulullah, me Allahun, me ajetet e tij dhe me të dërguarin e tij po thalleni. La ta'tadiru, mos u justifikoni, mos u arsyetoni. Qad kafartum ba'da imanikum, keni dalë nga feja pasi që keni besu. Pra dikush, një fjalë goje, një tallje, nuk ka gjetë asgjë tjetër të tallet të bëj hegare përveç se me Allahun, ajetet e tij, me Kur'anin, me të dërguarin e tij, pra me fenë e tij, vetëm se me këto ka gjetë me botallje, Allahu i lartësuar po ju thot, keni dalë nga feja pasi që keni besu, s'ka arsyetim për juve. Inna afu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Mund t'i falim një grup mund t'i dënojmë për shkak se ishin zullumçar mëkatar. Dhe ky ajet ka zbritur në rastin kur disa prej munafikëve kanë qenë në ekspeditën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam drejt Tebukut, në betejën e Tebukut, e cila ka qenë larg nga Medinja dhe ka qenë në një kohë shumë të nxehtë. Dhe gjatë rrugës e kanë thënë një fjalë goje që janë tallur me sahabët, me lexuesit e Kuranit. Çfarë kanë thënë? Është përshkruar kështu në transmetime, të cilët njëri prej tyre ka thënë, nuk kemi pa më shumë se sa barkë mdhenj, se sa këta hafizat prej sahabeve, këta lexuesit e Kuranit, ta sahabët e dijshëm dhe më gënjeshtar në gjuhët e tyre dhe më frikacak në përballje me armikun. Tri fjalë kanë thënë. Barkë mdhenj, pra që tregon për lakmi, për ushqim e për dunja, frikacak në përballje me armikun dhe gjithashtu gënjeshtar në gjuhët e tyre. Njëri prej sahabive, Auf ibn Malik, thot: "Kadhabt, walakinaka munafiq." I ka thonë këtij personit, thot, po gënjen, po rën, mirë po ti je, po rën, se s'është e vërtetë kjo, po ti je hipokrit. Thot, ka më shku mi tregu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Rrugës për më shku te pejgamberi, para se më mri, kanë zbritur ajetet. Ka zbritur ajetit të cilën e lexuam më herët. Dhe kur e kupton ajetin dhe kuptojnë besimtarët, i shkon në vesh këtij munafikit i cili është tallur me sahabët dhe shkon te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tash më arsyetu. Thot, ka qenë veç fjalë goje, kemi bëu hajgare sa më kalu monotoninë e rrugës së gjatë. Fjalë goje, imi tall, kemi bëu hajgare sa për mi defry veten, mi kalu kohën që të mrrijim në vendin ton, atë mos mërzitemi për gjatë rrugës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë i hipër mbi deve dhe veç ka ecur me devën e tij, ndërsa ai personi, munafiku, e ka kap devën për kapistër dhe devja ka ngrej zhag, guret i kanë ra këmbëve të tij dhe i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Inma kunna nakhudu wa nal'ab." Imi kon vetëm tu tall, tu dëfryj, tu bëj hajgare, mos e merr kaq shumë seriozisht. Ndërkohë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetëm ju ka lexuar ajetin: "E billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastehzi'un." Nuk e ka këshyr, vetëm e ka lexuar ajetin. Ama Allahun, ajetet e tij dhe me të dërguarin e tij po talleni, vetëm kaq. La ta'tadiru, qad kafartum ba'da imanikum. S'ka arsye, s'ka pik arsye, s'ka justifikim. Keni bëu kufër pasi që keni besu. Kjo çështje, tallja me fe, shumë rrezikshme, sidomos në kohën tonë, për të cilën njerëzit tallen me dije pa dije, ndërkohë që kjo nuk është e pranueshme, nga se është çdo gjë çfarë tregon përdhosje, nënçmim të Allahut, të ajeteve, të dërguarit të tij, të fesë, të adhurimeve, qoftë ai namazi, duaja, haxhi, agjërimi, të tillin e nxjerr nga feja, dhe duhet t'i bëhet me dije. Dhe kjo mund të jetë me deklarata, mund të jetë me shkrim, mund të jetë me shenja, me rreh, domethënë me mbyllje të synit e kështu me radhë, domethënë me mika të fytyrës e kështu me radhë, çfarë tregon për talljen për fe e kështu me radhë, ku besimtari duhet të jetë shumë i kujdesshëm. Shumë i kujdesshëm në këtë çështje. Gjithashtu, që ka të bëj me një pikë tjetër çfarë mund t'ia çonoj besimtarit imanin e tij dhe ta nxjerrë nga feja, ka të bëj me shfaqjen e neverisë ose urrëties për Allahun, për dhikrin e Allahut, pra Kur'anin, apo të dërguarin e tij, apo kur dëgjohet Kur'ani kështu me radhë. Gjithashtu, një pjesë tjetër çfarë ka të bëj me ato qëndrime, çfarë e cenojnë besimin ose imanin e besimtarit dhe mund ta nxjerrin nga feja, ndryshe quhet në gjuhën e fesë muwalatul kuffar, miqësimi me jo besimtarët. Mirë, po këtu është fjala, nuk është vetëm miqësimi sa ka të bëjë me besnikrinë ndaj tyre, ushqimi i dashurisë për ta, ndihmimi i tyre, mbështetja e tyre,
krahas urrëties së muslimanëve dhe në hesap të domit ndaj besimtarëve dhe në hesap të domit të besimtarëve. Kjo është një çështje me rëndësi që duhet të kuptohet drejt. Çështje që duhet të kuptohet drejt, e cila mund të jetë kufër, nxjerrje nga feja, po mund të jetë edhe gjuna për gjunahave të mëdha. Allahu i lartësuar thotë i kemi dërgu pejgamberët eni abudullahu wajtanibu at-taghut, që të adhurojnë vetëm Allah dhe të shmangen dhe të largohen nga idhujt. Ndërsa kjo mitësimi me jo besimtarët apo ushqimi i dashurisë për jo besimtarin mund të jetë kufër, dalje nga feja, nëse duhen, mitësohen, mbështeten jo besimtarët për shkak të kufrit të tyre. Për shkak të kufrit të tyre, për shkak të fesë të tyre. Domethënë, sikur ti nuk je i kënaqur me fenë tonë, sikur ti nuk je rahat me islamin dhe ja u pëlqen feja atyre dhe ushqen dashuri për ta dhe e shfaq këtë miqësi dhe dashuri për ta, mbështetje për ta, dhe kjo qoftë pastaj mund të reflektohet ndryshe, mund të reflektohet rreshtim me ta, shpionim ndaj muslimanëve, mbështetje të jo besimtarëve ndaj kundër besimtarëve e kështu me radhë, domethënë mund të merr forma të ndryshe. Ajo çfarë nxjerr nga feja është domethënë nëse bëhet ky lojaliteti, kjo mbështetja e tërësishme pa kushte ndaj besimtarëve kundër jo besimtarëve. Dhe kjo për shkak të fesë, për shkak domethënë mohimit kufrit të tyre. Ndërsa nëse dikush ushqen dashuri për jo besimtarët për çështjet e dunjas, kjo është mitësim ose mbështetje ose rreshtim me ta e pjesërishme. Pjesërishme është ndaluar, është gjëna, mirë po nuk e nxjerr njeriu nga feja. Dhe kjo ka të bëjë për shembull nëse dikush i don jo besimtarët për X arsye në çështje të dunjas, qofshin ata aktor, qofshin ata sportistë, qofshin ata kështu, edhe pse është çështje ndaluar, domethënë për shkak se ai e mohon Allahun, ai e fyen Allahun, e mohon të dërguarin e tij, e fyen pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, neve nuk na lejohet ti duam ata. Ne dashurinë kemi për Allahun, për të dërguarin e tij dhe për besimtarët si musliman. Dhe ne jemi miq të njëri tjetrit, ne jemi mbështetës të njëri tjetrit si besimtar. Ndërsa për jo besimtarët nuk kemi dashuri, nuk kemi ushqim të dashurisë për ta. Tjetër është, pra domethënë dashuria, miqësimi, mbështetja ka të bëjë domethënë me zemrën, ndërsa mirësjellja është tjetër. Aja mirësjellja është e kërkuar nga neve. Madje kur bëhet me qëllim të davetit, është ajo çfarë kërkohet më së shumti të kemi sjellje të mirë, qofshin ata dhe jo besimtar, qofshin hebrej, qofshin krishterë, ateistë e kështu me radhë. Pra duhet më dha dy çështje. Ka të bëjë dashuri për shkak të kufrit, kjo është ndaluar rreptësisht dhe e nxjerr njeriu nga feja. Dashuri për çështjet e dunjas, pra ka të bëjë me zemrën, dashuri për çështjet e dunjas, për filan arsyeën, ka bos zbulime shkëndore, ku di unë, për çështje interesa të pastra të dunjas, është ndaluar të duhen, mund të përfitohet për tyre, mund të kesh shkëmbim me ta tregtishit blerje kështu me radhë, mirë po nuk na lejohet të ushqejmë dashuri për ta, ti duam ata, më shumë, domethënë ti duam ata në vend të muslimanëve. Ndërsa sjellja e mirë me ta është e kërkuar, Allahu i lartësuar thotë: "La yanhaakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Inna Allaha yuhibbul muqsitin." Allahu nuk ju ndalon që të ushqeni, që të sjelleni mirë, e të jeni të drejtë me ata të cilët nuk ju kanë luftuar juve në fe dhe nuk ju kanë përzon juve nga vendet e juaja. Pra Allahu i lartësuar ju drejtohet besimtarëve muhaxhirëve, të cilët i kanë debu kurejshitët nga Meka. Thotë nuk ju ndalon Allahu i lartësuar që të silleni mirë dhe me drejtësi me ta, të keni sjellje të mirë me ta, ata të cilët nuk ju kanë luftuar juve në fe. Ju kanë luftuar juve në fe dhe nuk ju kanë përzon pra nga vendet e juaja. Pra neve na lejohet të kemi sjellje të mirë, sidomos në çështjet e davetit, me jo besimtarët, sidomos me ata jo besimtarë me të cilët jemi në paqe, jemi në marrëveshje me ta dhe nuk janë agresor sulmues, të cilët na kërcënojnë vendin tonë me pushtim e kështu me radhë. Me pushtim domethënë që jemi në gjendje lufte dhe nuk domethënë rrezikohen për tyre. Kjo ka të bëjë domethënë me çështjet në lidhje me qëndrimin e besimtarit ndaj jo besimtarëve. Ndërsa ai besimtar që merr qëndrim, thash, ushqen dashuri për ta, dhe pastaj kjo dashuri përkthehet me vepra mbështetje kundër muslimanëve, qoftë ajo me mbështetje me informacione, me armatime, me logjistikë kështu me radhë, atij i rrezikohet besimi. Ndërkohë sjellja e mirë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka bërë të qartë që ka shkuar ka vizitu axhin e tij në çastet e vdekjes në mënyrë që ta pranoi islamin, ndërkohë që ai ka qenë
agja i tij jo besimtar, ndërkohë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas sjellje të jashtëzakonshme të mirë me to dhe e ka ftuar në islam. Po ashtu e ka vizituar djalin e atij hebreut që në mënyrë që ta pranoi islamin ka qenë smut, në mënyrë që ta pranoi islamin. Dhe raste të tjera të cilët i kanë përmendur dietarët, nuk na mjafton koha të zgjerohemi më shumë në këtë çështje. Pastaj, pra nëse kemi të qartë ajo çfarë njeriu e rrezikon dhe ndjer nga feja, vjen pa gjykimi për të tillët. E kemi tekfirin si gjykim të fesë që i bie konsiderimi të tjerët për jo besimtar. Mirë, po këtu duhet të kemi të parasysh. Kemi deklarim ose gjykim për të tjerët që janë jo besimtar të përgjithshëm dhe të veçantë. Që i themi? I përgjithshëm çish i bjen? Themi, kush thot që Allahu i lartësuar ka djalë, ka bo kufër. Pse? Se e ka mohu Allahun i lartësuar në rububien e tij, në uluhien e tij, ka bo shirk. I ka bo idhujtari, e ka mohu surën Kul huwallahu ahad, të cilën të gjithë fëmijët e muslimanëve di. Kjo deklarat e jona, kush bën kështu, kush thot kështu, pa përmend person specifik dhe e japim atë gjykimin që ka bërë kufër, ka dalë nga feja, domethënë kjo e tilla konsiderohet tekfir mutlak, tekfir konsiderim i të tjerëve për jo besimtar i përgjithshëm. Pra e marrim një formulë të përgjithshme dhe kush e ka këtë veprim, i tilli del nga feja. Ndërsa tekfiri i veçantë është që më përmend filon fisteki është jo besimtar. Filon fisteki është jo besimtar. Te e dyta, besimtari duhet ta edukoj veten e tij që të mos mësoj gjuhën e tij, të deklaroj të tjerët për jo besimtar, vetëm se në kushte ekstreme. Pse? Se është çështje shumë e rrezikshme. Është çështje që i takon Allahut të lartësuar dhe të dërguarit të tij dhe dietarëve. Nuk i takon gjithë secilit për njerëzve të shpërndan etiketa ndaj të tjerëve. Nga se kjo është lojë me imanin e njerëzve, është lojë me nderin e tyre. Pastaj besimtari domethënë duhet të jetë i kujdesshëm në këtë çështje. Andaj ne nuk i konsiderojmë për jo besimtar, por nuk i bëjmë tekfir ata të cilët i drejtohen kibles tonë dhe deklarohen për musliman. Dhe thash, i konsiderojmë për jo besimtar ata të cilët janë të qartë që pranojnë me gjuhën e tyre ose me veprat e tyre ose me besimin e tyre që nuk i takojnë islamit. Të tillët i thu, është jo besimtar, është i krishterë, është hebrej. Mirë po, musliman, të cilët mbasi kanë ndonjë shkelje, mbasi kanë ndonjë justifikim, mbasi e bojnë nga ndonjë veprim nga mosdia, mirë po i drejtohen kibles tonë, ta janë të tillët deklarohen si musliman, nuk i konsiderojnë për jo besimtar. Kjo është konsiderimi për besimtar i përvetshëm. Domethënë tekfir muayyin. Këtu besimtari i nalet dhe heziton dhe nguron dhe friksohet jashtëmase, domethënë që të përcjell këto deklarata. Mirë, po ka disa deklarata të cilat mund të nënkuptojnë që ka bën shkelje të imanit, mund të nënkuptojnë që janë kufër, mirë po përderisa nuk është e qartë, për këto ngurojmë dhe i marrim me hezitim. I marrim me shumë kujdes, nga se të tillët mbase kanë ndonjë është rregulli, mbase kanë ndonjë pengesë. Për mi konsideru dikon për jo besimtar, duhen më plotësu dy kushte. Plotësimi i të gjitha kushteve që ai ka bërë shkelje dhe ka dalë nga feja, dhe largimi i të gjitha pengesave. Për pengesave mund të jetë paditëria. Dikush mund të justifikohet me paditëri. Dhe paditëria, domethënë kur justifikimi me paditëri është një çështje që ka të bëjë domethënë që vetë feja e justifikon këtë çështje. E kemi rastin ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon për një person i cili i ka porositur bijtë e tij, fëmijët e tij, që kur të vdes, të marrin kufomën e tij, ta djegin edhe ta shpërndajnë e ta bëjnë hije pluhur në det, ta merr frymë. Edhe ka thënë se nga frika për gjunahet e tij, se Allahu i lartësuar do ta ndëshkoj. Dhe kur Allahu i lartësuar e urdhëron që të ringjallet ai person, dhe i thot, o robim, çfarë të bëni me vepru kësaj? Thot, nga frika prej teje. Atëherë Allahu i lartësuar ja fal gjunahet e tij. Çfarë shkelje ka bërë kë? Shkelje mas pari e ka mohu ditën e gjykimit, se ka munduar që me shpërndarjen e trupit të tij në ajër
dhe me marr era trupin e tij, atë hirin e pluhurin e mbetur të trupit e tij, që e ka mohuar që Allah i lartësuar mund ta ringjall. Dhe mohimi tjetër çfarë ka bë? Që kish mujt mi konsideru, domethënë njeriu nëse e bën me vedije ose me dije e nxjerr nga feja, e ka mohuar fuqinë e Allahut të lartësuar. Ndërkohë që Allah i lartësuar i thotë kun feyekun, bëhet dhe bëhet. Edhe ai është vizatu në farforme, është ringjall dhe Allah i lartësuar e tregon. E kjo është një prej argumenteve që njeriu, domethënë, nuk duhet të ngutet në konsiderimin të tjerëve për jo besimtar, nga se mund të ketë ndonjë pengesë, ndonjë paqartësi, apo ndonjë nuk i kam rri argumenti që kjo është shkelje, apo është e paqartë për të, se ka kuptuar drejt e kështu me radhë, apo sapo ka hyrë në Islam dhe ka bën ndonjë shkelje, ndaj besimtari asesi nuk duhet të lirohet në konsiderimin e të tjerëve për jo besimtar me nxitim. Përkundrazi, kjo ju takon dietarëve, ju takon njerëzve të ditur dhe besimtari nuk është përgjegjësi e tij ti konsideroj të tjerët dhe të luaj me këtë çështje të fesë, mirë po duhet të ulet, të mësoj ato çfarë mund t'ia rrezikojnë imanin e tij, në mënyrë që vetë mos t'i shkel, çfarë mund t'ia rrezikojnë imanin familjes së tij, t'i edukoj fëmijët, gruan, nënën, babën e kështu me radhë, në mënyrë që ta forcoj sa më shumë imanin dhe të rrinë larg atyre gjërave çfarë mund ta nxjerrin nga feja. Pastaj kemi një kapitull tjetër me të cilën e përmbyllim librin, është gjykimi për gjunaçarët apo gjunahet e mëdha, për gjunaçarët e mëdhej. Janë dy grupe për të cilët kanë devijuar në këtë çështje. Në njërin anë janë xhavarixhet, të cilët gjunaçarin e madh e nxjerrin nga feja në tërësi, ai që bën gjunahet të mëdha apo për të cilët ka ardhur në hadithe, për të cilat do t'i marrim në lexim, që kush e bën këtë gjuna është kufër, në esencë është për ngjasim me jo besimtarët apo e cenon imanin e besimtarit, por nuk e nxjerr nga feja, pra përderisa nuk është shirk, nuk është kufër, mohimi fesë, mohimi i Allahut, nuk është idhujtari, shirk i madh, nuk e nxjerr njeriu nga feja, edhe nëse ka ndonjë rast për që Allah i lartësuar përmes pejgamberit e tij sallallahu alaihi wasallam ndonjë gjuna të caktuar, ndonjë gjuna i madh, nuk e konsideron pra nxjerrje nga feja. Xhawarixhet të tillët i konsiderojnë për jo besimtar. Në anën tjetër, grupi tjetër ekstrem janë murxhiat. Murxhiat janë ata të cilët e thojnë që gjunahet nuk i bëjnë dëm imanit të njeriu as pak. Ndërkohë që parimi ose ajo formula saktë e besimit të ehlus sunetit është që gjunahet imani rritet me veprat e mira dhe paksohet me gjunahe. Gjunahet janë ato çfarë e shkaktojnë dëm në imanin e besimtarit, në zemrën, në imanin e besimtarit, ndërsa nëse këto gjunahe, pavarësisht sa të mëdha janë, përderisa nuk janë kufër dhe shirk i madh, nuk e nxjerrin njeriu nga feja. Dhe i tilli kur vdes, me lejen e Allahut herët avon, do të përfundojë në xhenet. Përderisa ka vdekur si besimtar monoteist që adhuron vetëm Allahun e lartësuar dhe e ka ruajtur veten nga shirku i madh, apo nga gjëra çfarë e nxjerrin atë nga feja. Imam Tahawiu thotë, nuk e konsiderojmë askë për jo besimtar nga i thartë e kibles, pra muslimanët, ata të cilët i drejtohen kibles tonë Qabes, për shkak të ndonjë gjunahi, pavarësisht çfarë gjunahi është, përderisa nuk e ka për ligjat gjuna, apo nuk e ka nuk thot për diçka që është ndaluar e lejuar. Pra e ka për ligj për ndonjë gjuna që është ndaluar prej Allahut dhe ky thot është e lejuar. Se kjo i bën ndesh me atë çfarë Allahu i lartësuar e ka ligjsuar në Kur'an dhe pejgamberi i tij sallallahu alaihi wasallam. Dhe për këtë kemi shumë argumente. Për këtyre argumenteve është hadithi i Uthmanit radhiyallahu anhu që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush vdes duke ditur që nuk ka zot tjetër që meriton më adhuru përveç Allahut, dakhala al-janna, do të hyjë në xhenet. Pavarësisht gjunaheve. Ka një hadith tjetër thot në hadithin e Buhariut që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, la yalqa Allah bihima 'abdun ghayru shakin fihima illa dakhala al-janna. Kush dëshmon që nuk meriton më adhuru përveç Allahut, dhe se unë jam i dërguari i tij, dhe nuk ndodh që mi taku Allahun e lartësuar, i bindur në këto fjalë. Pra jo që dëshon, po me bindje, përveç se do të hyjë në xhenet, përveç se do të hyjë në xhenet. Po ashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Ubadah ibn Samit, thot kush thot la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Nuk ka zot tjetër që meriton më adhuroj përveç Allahut, të vetmit të pashok, wa anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, wa anna Isa abdullah, dhe se Isa është rob i Zotit, wa ibn ummatihi, dhe është i biri i nënës së tij Maryames, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, dhe fjalën të cilën Allahu i lartësuar ja ka dërguar
Merjemes, përmes Gjibrilit, fjalën kun, bëhu, fjalën e krijimit, wa ruhun minhu, dhe shpirt i krijuar prej tij, wa anna al-jannata haqq, dhe se xheneti është i vërtet, wa anna an-nara haqq, dhe se zjarri është i vërtet. Adkhalahu Allahu min ayyi abwabil janna thamaniyata shahr. Do ta fus Allahu i lartësuar në xhenet nga 8 dyert e xhenetit, nga cilat derë që Allahu i lartësuar do. Hadith më dashur. Pra, besimtari, ai që adhuron Allahun e lartësuar me tauhid të pastër, dhe këtu e kuptojmë atë peshën e madhe të tauhidit. Ti fshin të gjitha gjërat, ti shkrin të gjitha gjërat, përveç shirkut. Andaj duhet ta mësojmë shirkun. Duhet ta mësojmë në detaje, në mënyrë që të mos bijmë, të ruhemi, të ruajmë ne dhe familjet tona, në mënyrë që të shfëtojmë në ditën e gjykimit dhe të hyjmë në xhenet. Po ashtu ka ardhur në hadithet e tjera ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tekstualisht e ka përmendur që gjunahet e mëdha nuk e nxjerrin njeriu nga feja. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atani Jibril, më ka ardhur Jibrili, fabashsharani annahu man mata min ummati la yushrika billahi shay'an dakhala al-janna. Më ka përgëzuar, më ka jap mirëde se kush vdes pi ummetit tënd dhe nuk i bën Allahut të lartësuar idhujtari, nuk i bën shirk, vetëm se Allah i lartësuar do ta fusë në xhenet. Qultu, thot pejgamberi, i thash, wa in zana wa in saraq, edhe nëse bën zina dhe vjedh, thot wa in zana wa in saraq, edhe nëse bën zina dhe nëse vjedh. Zinaja dhe vjedhja janë pi gjunahe të mëdha, ka ardhur dëshkim për to. Nëse plotësohen kushtet, dëshkimi i vjedhësit me premje dorës, me kushtet e vjedhjes, po ashtu te zinaja me rrahje me këmbxhik, apo me gurzim, apo me debim, çush ka ardhur në dënimet. Kjo është argument që është pi gjunahe të mëdha. Pra kuptojmë vëllazën që gjunahet të mëdha ndonjë se e cenojnë besimin e besimtarit dhe e grifin në masë të madhe dhe ndikojnë shumë, megjithatë kur besimtari nëse vdes në këtë gjendje, do të përfundojë në xhenet përderisa ka vdekur si musliman. Dhe kjo është nëse s'është shpënduar nga këto gjunahe, kam fjalën, dhe ka vdekur si i tillë, me gjunahe të mëdha, atëherë në ditën e gjykimit, nëse don Allahu i lartësuar ja fal. Ja fal, se Allahu i lartësuar ka premtuar se Allahu përveç shirkut gjëna të tjera mund t'i fal, janë nën vullnetin e tij. Ose Allah i lartësuar e ndeshkon atë sa don në zjarr, nëse nuk është pastruar nga ato gjënahe për të cilat do t'i përmendim stacionet në vijim ku qysh pastrohet besimtari nga gjënahe dhe lirohet prej tyre, atëherë herët avon pasi të kryet ai ndeshkim, ai dënim, do të hyjë në xhenet, Pe atyre haditheve të cilat kanë ardhur si tekstualisht të cilat shprehen në mënyrë që qysh me bashku mes atyre haditheve ku disa gjunahe janë konsideruar kufër e nuk konsiderohen kufër, pra e kthejmë në rregullin bazë. Besimtari pavarësisht gjunahit të tij të cilën e bën, qoftë i vogël apo qoftë i madh, pavarësisht sa është i madh, nëse nuk është shirk, i tilli nuk del nga feja, edhe nëse vdes, pra përderisa nuk është kufër, përderisa nuk është kufër mohimi i Allahut të lartësuar, pejgamberit apo i Kuranit, atëherë nëse vjedh, pin alkool, han kamate në kështu me radhë, do të thonë pi gjunaheve të cilat disa prej tyre do t'i përmendim në Kuran që janë pi gjunaheve të mëdha, ai do të jetë në vullnetin dhe në mëshirën e Allahut, nëse don Allahu i lartësuar ja fal, nëse don e ndeshkon për to, mirë po do të përfundon në xhenet. Për atyre haditheve, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të cilat i ka quajtur për kufër e nuk janë kufër, thot ofendimi i muslimanit është fisk, është gjuna. Wa qitaluhu kufr. Vrasja e tij është kufër. Vrasja e tij, domethënë mi vra një muslimanin e ka quajtur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kufër. Mirë, po kjo nuk nën kupton kufër ndalje nga feja, sa nën kupton cenim i plotësisë, domethënë i përkryes së imanit të tij, apo sa i ngjason veprës së jo besimtarëve. Po ashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men halafa bi ghayri llahi faqad ashrak, kush betohet në diçka tjetër përveç Allahut ka bërë shirk. Mirë po, shirku në këtë rast është shirk i vogël që nuk e nxjerr nga feja. Mirë po, është shirk i vogël dhe nuk është shirk i madh. Po ashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dy veprime janë prej kufrit. Cilat janë? At-ta'nu fi an-nasab, me fyrja prej ardhjes dhe vajtimi për të vdekurin. Këto janë disa prej haditheve për të cilët gjunahet janë konsideruar si kufër, në sens nuk janë si kufër. Mirë po, duhet të kthehemi tek dietarët, pra a janë ato çfarë ndodh se kanë ardhur, domethënë disa tekste,
Po për mi kuptu drejt këto, duhet ta kuptojmë bazën, atë rregullën kryesor, e këto kthehen në rregullën kryesor, pastaj vihen në harmoni dhe kuptohen. Ose cenojnë, domethënë, atë përkryen e besimit, ose domethënë janë për ngjasim në ndëshkim dhe i ngjasojnë veprave të jo besimtarëve dhe nuk konsiderohen për kufër. Gjithashtu kemi edhe disa çështje tjera që kanë të bëjnë në lidhje me gjunahet. Në përgjithësi besimtari kur fillon mi trajtu cilat janë ato gjunahet të mëdha, cilat janë ato gjunahet të vogla, duhet ta di rrezikun e gjunaheve, që gjunahet janë kanë thënë dietarët një pjesë selefit, gjunahet në përgjithësi janë porta ose ajo posta e kufrit. Domethënë gjunahet janë ato çfarë evoluosin zemrën dhe të shpinë në kufër. Besimtari duhet ta ketë parasysh që çdo gjunah që e bën, qoftë i vogël apo i madh, është kundërshtim i Allahut të lartësuar. Është kundërshtim i dëshirës së tij shariatike që kërkon nga ne që të pendohemi, të bëjmë vepra të mira, të ruhemi nga gjunahet. Është kundërshtim i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, duhet ta kemi parasysh që gjunahet janë ato pengesa që na pengojnë nga çdo mirësi. Gjunahet janë sebepi i çdo të ligë dhe çdo të keqe. Ne duhet të ruhemi në përgjithësi. Pastaj kthehemi tek shtjellimi i dietarëve se cilat janë ato gjunahet të mëdha, cilat janë ato gjunahet e vogla. Allahu i lartësuar thotë: "Men ya'mal su'an yujza bih, wa la yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira." Kush bën vepra të këqija, do ta merr ndëshkimin e tij, dhe nuk do të gjejë tek Allahu i lartësuar as ndihmëtar, as mbështetës. Gjunahet kanë thënë Allahu i lartësuar thotë: "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Jo, mirë po zemrat e tyre janë mbulosur. Janë mbulosur për ato çfarë kanë vepruar. Pra gjunahet janë sebeb për mbulimin dhe vulosin e zemrave, që pastaj zemrat mos mi kuptu shpalljen dhe fejen e Allahut të lartësuar. Duhet me pas parasysh një çështje tjetër që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhje me gjunahet na ka thënë: "Ma nahaytukum anhu fajtanibu. Wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum." Ato çfarë ju kam ndalu, ndaluni më një herë. Ndërsa ato çfarë ju kam urdhëruar, veprani sa të keni mundësi. Veprani sipas mundësive që i keni. Pra të ndalesas po thot, ndaloni sa të keni mundësi, ndaloni më një herë. Largohuni në çast, ndërsa urdhrat veprani aq sa keni mundësi. Prandaj e gjejmë, nëse s'ki mundësi me agjëru, e kompenzon pas Ramazanit, e ushqen të varfër. Ka arsye, nëse s'mundesh më fal në kom, mundesh më fal ulën, mundesh më fal shtrit, mundesh më fal ulën në karrik, e kështu me radhë. Pra për urdhrat ka lehtësime, ndërsa të ndalesat, a keni vret ndonjë lehtësim që ka ardhur, nëse s'po mundi mi përmbajt veten nga pirja 1 litër alkool, peni vile 100 mililitra, s'ka. Alkooli haram, në tërsi, një pik. Domethënë, mos ju afro zinas, mos ju afro kësaj, mos ju ha kamatit. Pra ndalesat janë vi e kuqe që s'bën mu afru as mushkel, ndërsa urdhrat veprohen sipas mundësive. Madje edhe shtylla e Islamit haxhi bëhet obligim veç kur e ki mundësi. Mundësi ekonomike, fizike, pastaj monetare, domethënë e ki rrugën e sigurt, mund t'ju lësh familjes të ardhura për një vjet, e kështu me radhë, domethënë ato kushte të cilat i kanë përmendur dietarët në lidhje me plotësimin e shtyllave të imanit dhe veprimit të veprave të mira. Nga hadithet të cilat janë përmendur disa prej gjunave të mëdha, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ala unabbiukum bi akbaril kabair." Aty të rregoj për gjunahet më të mëdha, thotë janë 3. El-ishraku billah, shirku është prej cënimeve të mëdha të fesë që nxjerrin njeriu nga fe, uququl walidain, sjellja e keqe me prindrit. Sjellja e keqe me të prindrit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka numëruar nga gjunahet të mëdha, wa shahadat az-zur, dhe dëshmia rrejshëm, dhe e ka përsërit këta, saqë sahabët kanë thonë asi kur mos ta kishim dëgju pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atë shumë ja u ka përsërit, wa shahadat az-zur, dëshmia rrejshëm. Po ashtu ka ardhur në një hadith tjetër ku thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ijtanibu sab'a al-mubiqat." Largohuni nga 7 shkatrimtarët, cilat janë ato, kanë thonë shirku, pastaj sihri, magjia, pastaj mi vra njeriu pa të drejtë, pastaj mi hongër ushqimin, pasurinë e jetimit, ngrenja kamates, zbraps nga fronti në betejë, nga vija e parë e frontit, mi a kthy shpinën, pastaj shpifja për gratë e ndershme, dhe hadithet e tjera të cilat kanë ardhur për ato çfarë i përmendin dietarët nga aspekti i gjunaheve të mëdha. Qysh mi ditë cilat janë ato gjunahe të mëdha, kanë thënë dietarët të cilat janë mundu me i përkufizu. Kanë thënë disa prej dietarëve, gjunahi i madh është atë për të cilën Allahu i lartësuar e ka kërcënuar me zjarr, me mallkim apo me zemrim. Edhe ka kufi
penal, mas ndëshkuese në dunja për to. Allah i lartësuar këto i ka konsideruar si gjunahe të mëdha. Pastaj disa prej dietarëve, njëri prej tyre Al-Izz ibn Abdul Salam, është mundu me përkufizu me një formë tjetër. Me një përkufizu me një formë tjetër, thotë nëse domi i disa gjunaheve ju afrohet atyre gjunaheve të cilat janë përmendur nga gjunahe të mëdha dhe është i qartë ai dëm, edhe ato konsiderohen gjunahe të mëdha, ndonse për shembull nuk janë përmendur për gjunaheve të mëdha. Është një prej dietarëve Ibn Hajar al-Haythami në librin e tij i numëron një mori të gjunaheve të mëdha. Edhe veç mi ditë disa prej tyre të ka plënë një farë frikë se mos po shkel në to. Andaj njëherë mungesë të dijes tonë për gjunahet nuk e ndjejmë edhe nevojën me thonë astaghfirullah ose themi një farë astaghfirullahi në gjyrë të ftoft. Nuk e ndjejmë se në base kira në këto gjunahe me dije apo pa dije. Për këtyre veç për i përmeni kalimthi. Përveç naudhu billah, Allah na ruajt nga shirku, shirku i vogël që është syfatësia apo dëshira për më lavdu, pastaj është urrejtja mërija ndaj besimtarëve, hasedi ndaj besimtarëve, mendjemësia, vetpëlqimi, kryelartësia, mashtrimi, nifaki, hipokrizia, pastaj thot pejgamberi pe këtyre gjunaheve të mëdha të cilat i ka përmendur ky dietar, thot është përçmimi i besimtarëve, nënçmimi i tyre, lakmia, hidhrimi me kaderin e Zotit, shikimi tek të pastrit, e madhrimi i tyre, përqeshja e të varfërve për shkak të varfërisë së tyre. Shumë të tjera të cilët i ka përmendur ky dietar mbase mos të zgjatemi shumë. Dhe për fund do ta përmbyllim këtë ligjërat, janë ato shkaqe të cilat i kanë përmendur dietarët se qysh besimtari mund të shpëtojë nga dëshkimi ai gjunaqar, nga dëshkimi në ditën e gjykimit për gjunaheve. Pra dikush ka bërë gjunahe, dikush bën gjunahe, cilat janë ato stacionet të cilat i kanë përmendur dietarët që mund ta shpëtojnë këtë nga dëshkimi në ditën e gjykimit. E para janë 10. E para është tobja. Ai që pendohet nga gjunahet, Allah i lartësuar e pranon pendimin dhe ai nuk merret në llogarinë, sidomos kur e ka pendimin e sinqert dhe plotësohen kushtet dhe për atyre kushteve kryesore më thelbësore të pendimi është keqardhja. Keqardhja për atë çfarë e ki vepru. Allahu i lartësuar thot illa alladhina tabu wa aslihu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. Përveç atyre të cilët pendohen dhe përmirësohen. E shej e pendimit është përmirësimi i metutjeshëm, fa ulaika atubu alaihim. Allahu i lartësuar thot këtyre ja u pranoj pendimin wa ana at-tawwabur rahim. Unë jam pranues i pendimit dhe mëshirues i madh. Pastaj është istighfari. Istighfari, njëra prej shkaqeve të cilët istighfari, të cilën është një prej shkaqeve që besimtarin e shpëton nga marrja në llogari ose ndëshkimi në ditën e gjykimit për gjunahet e tij. Pastaj e kemi veprimin e veprave të mira në përgjithësi, nga sa Allahu i lartësuar thot innal hasanati yudhhibun as-sayyi'at, veprat e mira i fshin ato të këqijat. Pastaj e kemi çështja tjetër, te istighfari e kemi edhe istighfarin e besimtarëve për të tjerët. Pra besimtari kur kërkon falje për besimtarët. Kemi sprovat e dunjas, fatkeqësitë. Ato sprova mund të jenë domethënë pastrim për gjunaheve në këtë botë. Pastaj e kemi dënimin e varrit. Pra 4 të parat kanë jetën e kësaj bote. E 5-ta është dënimi i varrit. Pastaj ringjallja dhe tmerrat e ditës së gjykimit. Përmes të atyre tmerrave besimtari mund të si përjetimi atyre tmerrave si pastrim për gjunaheve të tij. Pastaj është shefati të cilëve Allahu i lartësuar i jep leje me bë ndërmjetësim për atë gjunaqar. Qofshin ato pej njerëzve, qofshin ato pej veprave të mira të cilat i ka bë, si kuraxhërimi, Kurani kështu me radhë. Pastaj e kemi faljen e madhe të Allahut të lartësuar, faljen e madhe të Allahut të lartësuar. Allahu i lartësuar thotë: "Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Allahu i lartësuar nën shirkun ja fal kujt të doj, çfarë të doj prej gjunaheve. Pastaj e kemi duan e besimtarëve dhe istighfarin e tij për gjatë jetës së gjunaqarit dhe pas vdekjes. Pas vdekjes e kemi rastin e namazit të gjinazës dhe pas varrosjes së tij kërkim faljen e besimtarëve që e bëjnë të për të tek varri apo larg varrit. Po ashtu si shkak tjetër i 10 është ato vepra të mira të cilat i mbrijnë besimtarit pas vdekjes së tij. E kjo është ajo çfarë ka ardhur sakt për transmetimeve, sikur është sadaka apo haxhi, umrja
e kështu me radhë, apo kalon për shembull vepra sadak rrjedhse, dituri të dobishme që përfiton, apo kalon fëmijë që luten për të. Dhe këto janë ato disa prej veprave të cilat i mrin besimtarit dhe janë shkak dhe sebeb për faljen e gjunaheve të tij. Elusim Allahun e lartësuar të na i falë neve gjunahet, të na shtoj dije të dobishme që na afron tek ai dhe ti kemi këto 10 stacione para syve tanë, në mënyrë që t'i shtojmë dhe t'i forcojmë dhe t'i jenë shkaktar për faljen e gjunaheve tona dhe pastrim për neve në ditën e gjykimit, atëherë kur do të dalim para Allahut të lartësuar, kur më së shumti kemi nevojë për faljen dhe mëshirën e tij. Aqulu qawli hadha wastaghfirullahu li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.